aktiviteti socëm kishte si qëllim promovimin e tre librave të autorve rajonal, që është Ali Daci, Ismet Azizi dhe Fazli Muriqi. Unë i falenderoj për pjesëmarrjen sot në qytetin e Lushnjës, që u bë në mënyrë të shkëlqyer përveç kombëtar dhe rajonal, por mori edhe për masa ndërkombëtare. Dhe unë i falenderoj si Bashkinë e Lushnjës, të ftuarit, prezenca e tyre mua më bëri krenar që të isha edhe më dha një kuraj që unë të punoja edhe më fort me adetarët ta. Ju faleminderit të gjithë pjesëmarrësve në këtë aktivitet. Ju faleminderit.